Miq të dashur të kanalit tim letrar, ju falenderoj që më ndiqni. Është padyshim për mua një gjë mjaft e bukur kur shoh poete e poetesha mjaft të talentuara, të cilat me vargjet e tyre brilante na e bëjnë më të bukur ditën. Po, është vërtet kjo që them, e më besoni. Padyshim, secili prej shkrimtarve ka mënyrën e vetë të shkruarit, ka stilin e tij dhe veçantia e secilit prej tyre lë gjurmë tek secili lexues. Për të gjithë të apasionuarit e letërsisë, dashamirës të artit e të së bukurës, ju ftoj të regjistroheni në kanalin tim për të ndjekur krijimet dhe materialet letrare nga shkrimtarë të ndryshëm shqiptar e jo vetëm. Ndërsa për krijuesit të cilët dëshirojnë të bëhen pjesë me shkrimet e tyre në kanalin tim, mjaft të më shkruajnë në adresën time të emailit që ndodhet tek informacioni i kanalit. Faleminderit dhe pa humbur kohë, ju prezantoj me një pen të mprehtë, e cila vjen për herë të tretë në kanalin tim letrar, kësaj here me një prozë të shkurtër letrare. Elmira Rama është pjesëtare e grupit të shkrimtarëve të bashkisë Patos, si autore e 5 botimeve, dy prej të cilve janë vëllime poetike me tituj, Ninulla e yjeve dhe Fjalë të pathëna. Poezit e Elmirës i gjejmë në antologjinë e festivalit poetik Gjurmët Naimiane përmet, në disa numra të revistës letrare italiane, UT, në gazeta online. Pasioni për poezin i ka lindur qysh fëmi, edhe pse akoma nuk dinte t'i kthente emocionet në fjalë. Tre botimet të tjerë janë hulumtime gjatë përvojës së punës, janë rezultati pasionit si amatore e vëzhgimit shkencor. Diabeti si faktor reziku për sëmundjet kardiovaskulare. Gjurmë që flasin, të ushqyerit në jetën e myzeqes. Elmira ka marrë titullin doktore në biologjinë e nutricionit dhe mësuese në degën e kimi-biologjisë. Për ditën e parë të shkollës, në kushtet e mbrojtjes nga koronavirusi, ajo ka shkruar një letër për të gjithë nxënësit. Le ta ndjekim atë së bashku. Letër urimi për ditën e parë të shkollës. Të dashur fëmi, sot është dita e parë e shkollës për ju, ndryshe nga të gjitha ditët e para në historinë e saj. Gjithçka do ta ketë frymarrjen në një maskë, dhe ju do të përqafojeni vetëm me sy, duke ruajtur distancën. Mos u tremni, asgjë për të shqetësuar, vetëm kujdes. Unë imagjinoj kënaqësinë e uljes në bankë, buzëqeshjen tuaj, aromën e librave, ëndrrën e thurur në një mendje të brisht, shqetësimin e nënës, urimet e shumta. Natyrisht edhe motivi i letërsime është patjetër urimi. Ndaj ju uroj me zemër suksese në udhën e bukur të dijes. Por do të ndihesha në faj nëse nuk ju bëj me dije se udhën e dijes nuk mund t'u ashtroj askush me lule të bardha. Ato më sot i mbjellësh vetë me këmbgulje, për të ecur pastaj me hap të sigurt dhe kokën lartë në udhën e jetës. Vazhdo të studiosh, lexo vazhdimisht dhe mos e ndaj pyetjen pse pas çdo paragrafi që lexon. Fëmijë të dashur, koha është për ju. Buzëqeshja juaj dhe drita e dijes nuk mulohen kurrë. Ato shkëlqejnë kudo e sidoqoftë. Suksese!